Unë jom goti, në rrugëve ti shtoti. Bime ti qiqa ta qe i kima zgoti. Kejti ke poti, si on s'ke poti. Si e për muzik ti shko ka vedoti. Jo nuk e lode i tu mleta koti. M'ka pru mu rruga, mu sun ka pru foti. Kejti din jo mri dhurën ma zgoti. Nuk mu i meroj e ku ngu në plokin. Mësa abuen se e handa jokin. Ta kan rejkrojn, ta shta fusin rokin. Qis fu dje more ta qifsha pa poki. Tërni zjar fiksat se po thoj në lakën. Tuk ish me juve, more u pakum. Njeni shumë dhët, qia majken. Dhët. A, me njeve jo lofe nuk osen. A nuk jena si kur gro po tutna. Që këta kanë me mbrohën e jom rrug të prita lomen. Zis po presun me jo pota. Kom thonë moti si e për belosun. Ma kanë ull që njiste njën. Ko pështi mango për në spët njën. Nën qimat jo kur njët. Mërë ty nuk ta folin. E nështë as dhe me po a spitalin. E ke me njën që menon. Që mu e mnolin. Une jom rril nuk jo mere olin. Ti e pëtve që ki karin, si pitbull qif shazagarin. Puna keq kur se din halin, halo gjosh të ke nazarin. Kit rrug e dojn kit gjallin, për mu qohën e kallin. Vesh pi pres le t'vin t'u marin, se kan qare kejt ma falin. A, qefën kapi me e si kur 40 grodili. Ja pisha qiro, pun kurva unë sun sili. Pare ta shën kamim vet, mo as nuk pithirim. Qakari pëm që shtrem, pun s'ku mor të pahiri. Ku mor me boj i pop, se e bëj mas miri. Që keni këndrështim, Mary Kate, hajde biri. Kom njerë që ringoti dhe thujnë birë cili. Me mu lopët sun i shtenin, ku fshin mangu pa hajde. Mirë se vini i mot mi koqet, po e di që nuk keni. Ja vlohi pupin dora, mo me bos godini. Ja vkena hup, fije në kun fije sun a bini. E tiri një bit, që tëm kejt parët bemi. Ej, kejt parët bemi. Qa treja vim zërna të lujt me jetë si aparata. Lojëm tunga unë për pare e për lofe. Nuk kom vakti kom bo në zët vjetë në qima. Lotu s'kidhë në përso ka të njerëzit u me nuk mbledhe mena. Unë e vesh ma psikopat. Edhe kur kom u plak, kom e kon real flak. Po ja kom edhe një fjall, më si he kërkojt në hak. Njerëzit vesë nuk ta falin, ta një përgoje që gjak. Alën rrug të bo më kote, biro të nuk ki fat. Ju e dhe një bëll mirë që vesh dhe ka rengat. Jeni bo ma zi se kurva tu u kom se cilindrak. Unë e kom shka me jo thom, veç pret një dhe pak. Antidroga do me nam shel, po jena ka la blak. Unë s'bëj fi, ma jom fit një vet me mbi e tun. Rrugë nuk o let, unë shoj ma shpine, po vi direk. Mos ka të nkry, tani t'kërcet s'ko mord me po lafe. Po lek, ma ngup me mu jo, se jam vet gjoki aljo. O ka rinzet, ma zveti bire, kom një qytet gjitan. Jem rrik qeni, se t'ja cello, pa jap qion e këtre. Kush do me mnoll, qpitin gjenet a gjema. Ta shkime mpo mush të koncert, unë ki si hije. Në për shdo cep njerë, se ta shkejt mbrojn respekt. Nuk e kum ble, e kum fitu vet. I kom qep që ta repera që përshitë në gji. Mas i qimi na dytin spitalion polici. Dbëj me flesht me pi, unë e rahat nuk ri. I për tri dal për një mbyllë t'i londa nuk di. Ket nga nxerat me mu, mëre kujt mi aqi. Heci në pat sigur që atë kurën e nuk bi. E këta hopa mi kam su mu play kizi. Mos t'i shkom prokuroria na halon që li. Ket droga që pipeni ato kushe të ishti. E me kurva që po falin veti kushe ka qi. Alo jom rrug të bëhasëll e për juve nuk ni. E për juve nuk ni. Hajde tash nxërë e hekrim. Veç duesh me gjujt. Nuk e një koqe që ato me juve. Unë koqe jëm të lujt. E diski kra vet. Mosh kra tjetër kujt. Jeni mësu me love. Hajde just do it. Kom nejtë si hijet e shpina. Kur se më dysën për pina. Vesh të të qyron e t'ingina. Si t'bim dhe t'patru un pa ty mërdhina. Na dhe e dina që pa full me një një tjetrin së mbrina. Ti falem nëse na e më tripa on e hina. Sdi ka po mdolim të ndjenja që shto po nina. E den ku jo majte bashk na ty pina. E ma si t'pina që ndove që une e dhe të e dina. Ti e las droj, une e ti volim për ty zdu me një që ma lokacionin ku je po vi. Ka pa dorë ndolni edhe lopni në përshiti. Je princeshe dhja më kalzo princin ku e ki.
Kom qit vetën me dizotës, jem kom vetë krimi i notës. Mësëm fëll për rrug mu bobës, se me nejtër këti lokës. Qër për karit kujt për kopësh, ki me mojt me ndejt plokës. Shëm prej cinturë e shu ploka, si mu kun të shqipi hogës. Nona m'ka bu, e rruga m'ka rrit. Qikota hale jën t'u mprit, na t'pi t'u lujt. Ko që me t'zik një ndit t'u mnejt për mas me t'ik. Dojtu na njeke, na t'u ik për dit ma net. Jem t'u në gjit, t'api shoket t'u zhagit. E greve qura për dit, si kur va t'sko me për dit. Kitu si lalo me t'mit, nuk muj me ngut. Se thojnë festimi pingu street. Hajde te boba moni praktik, se si një kërkon me muzik. Edhe pik. Mëre ka kejt, mirë m'njojnë, kete din që jo manjak, bo. Nësëm që mu stacionë, nësë mëj me full, pa po s'avokat, bo. Tam në mojke me pore, thëj ke veç nalë, mos dilerat, bo. Po nuk mëj pa bo biznes, të e kom më në gjak. Rezikoj që ko shumë, mësë në tërti për pak. Mu ka kop si le pakës, po shko që ta spak. I tam që e manal, bi që ke te kalë, co kam len rahat. Në të gjdo sahat. Hajde jetë të trinjë shtrat, ti kom dhe jesë qirat. Veç prehi dhe shirat e rruga po më thira. Hajde heki do psira, di kur që isha nuk ta shqit gjedje dhe vilat. Mat zbeti gorilat, veç po rritën kilat. E singoj debilat, pak e kam pidat. Të njetën e halë, jëm gjollun e të lujt me dekën. Mangu pat se te mërën në qish pejteken. E duen rrugën, ma shumë se vetën. Kejta pëshdukun kure një beretën. Një popit i qita uja kteva jetën. Yeah. 50 pishek, didjet e furta me shtet 50 burgën gjep. E qa bojna na, me bo nuk e let. Rrugoqat me hekra i kina për shdo cep qino në ngujës. Bez bo t'jo pa dhom ta një ti fletë. Eshti modin mat një qyta ka zët se ku shkrin t'i vet. E halën rrug i vesh blek, me njën e komun t'e lek. E për lek ti e i dek, i krin shurdu se nge pek. Pa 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 pa, ka shas pun pi një peso. Pa mi lyp njoni dhipi po mbret krevet i ka hokom si Gjordani. Qa qipi që jëmë o ka të her divani. Nëse dëni diqka ju e dini ku më gjoni. Unë e di që pi ju vesko sëm veçani. Ku ishi shit mangu pa bish mës t'i shkon telefone. Unë e di që pi ju vesko sëm veçani. Ku ishi shit mangu pa bish mës t'i shkon telefone. Kjeri ke gjomat e zi. Tu silë se me konë zi. Njerëzit ty t'kan rejnë nuk e di. Co pëshite shalo t'i gji. Ana shta për da jak. Ti e mara kli. Hadik ne i ka nasi që t'jo pinda jak shumë ki. Bleki. Veq përshkojmë tu rritën tregi. Ljo qka i mom dhejt. Te e legi. Hekra t'si mojnë për foto. Unë e ta shkrepi. Qe 50 me nise onë. Co t'u mbyp shteti. Shpi unë atë malku s'ko vol se rruk interneti. Sa gisht t'ja në në qi. Mo t'u prit fisheki. Femna ti kenit flisht as me dorësja preki. Mu me vlasni, kërësën na prish leki. Halo dal në rrub në në qim, i bëjnë një qinë zeza. Halo kom havera që ri në përkthesa. E punë o rëze kur dollim na me benza. Ju jeni djemë, t'mir as një nuk jeni gangsta. Me pila t'u ndru vila baneza. Ekipa zezin e djekë si speca. Tu kry pun të në kopra meka. E droga një leka, e shtiro më mprekta. Thika të spreta, e rëtyra të zbeta. Me kejt pa fioshat, kena konekna. Rrugum ka rinjë, së dësën e lo vete. Hajde prëvoj e vesh dje sa qetë. Se në rrug foli tjetër muha bete. Mangu pjo se tani tërset. Mos ka të mkryti që ti kejt lekte. Halë jo më rrug tja që i dekta. Dojnë me prejk jo mirë pa prejk. Taj që me një që jo ma plen. Na kini edhe në rrug në në qima. Halë tu shti me policien. Ta mujnë me shon Instagram. A më në rrug po dhihem. E mësëm fëllje për rrugë, kum që pështi njën. Nas jem si këta që qaty shohën, qaty qihën. Ma shumë se me mbrove së që nuk kanë qa me bo. Kur dollin na musil rrube, as t'junin për ty në se shë. Halo li t'u kesh me ta, ha, ha me neve jënë në qitë. Se njët hekri, pa, pa, palën e pilin. Mos t'jën imo t'u folën, bla, bla. Hajde që të një t'i qka, veç si t'jash si kon ninja.